Edisonat, përshëndes, çfarë presim sot nga kjo seancë? Ju përshëndes, vijon prej afër 2 orësh tashmë seanca e cila po mbahet në gjykatën e Elbasanit për masën e sigurisë. Në fakt, prokuroria e Elbasanit ka kërkuar masën e arrestit në burg për Sokol Mjacajn dhe gjithashtu për 12 punonjësit e burgut të Peqinit, mes të cilëve edhe drejtuesi i këtij institucioni. Pavarësisht se kanë kaluar rreth 2 orë tashmë, ende nuk duket si jemi në përfundim të seancës, pasi duke qenë se dosja është voluminoze, edhe gjyqtarja e cila është duke drejtuar seancën në brendësitë të gjykatës së Elbasanit, po merr më tepër kohë për shqyrtimin e të gjitha detajeve dhe po ashtu duke dëgjuar edhe avokatët të mbrojtës, duke filluar nga avokati Sokol Mjacajt, i cili është duke bërë në fakt të mbrojtjen e këtij të fundit, sa i takon të dhënave apo asaj se çka është folur në sallën e gjyqit. Deri në këto momente vijojnë të jenë informacionet në lidhje për mbos ndryshimin e deklaratës së dhënë më herët nga Sokol Mjacaj, edhe përpara gjyqtares së çështjes gjatë të ditës së sotme. Mjacaj i ka qëndruar në fakt të deklaratës së dhënë më përpara edhe grupit të hetimit, atë se pistoletën me të cilën kreu vrasje në burgun e Peqinit e ka siguruar përmes një punonjësi të këtij institucioni dhe se vrasjen e kreu për shkak të konflikteve të brendshme të ndodhura në burgun e Peqinit. Siç e thash dhe pak më sipër, prokuroria e Elbasanit ka kërkuar në fakt të masën e arrestit në burg dhe pritet që kjo masë të pak të për Sokol Mjacaj të pranohet nga gjyqtarja e çështjes, pasi kujtojmë që Sokol Mjacaj aktualisht vuan një tjetër dënim atë të burgimit të përjetshëm dhe pritet që në përfundim të seancës së ditës së sotme Sokol Mjacaj të transferohet në qelitë e para burgimit në burgun e Fierit, pasi sipas procedurës duhet të dërgohet në një tjetër institucion para burgimi, pasi nuk mund të kthehet në burgun e Peqinit, i cili është burg i sigurisë së lartë dhe që ekzekutohen vetëm vendimet e dhëna tashmë në formë të prerë nga gjykata e Elbasanit apo edhe gjykata të tjera në Republikën e Shqipërisë. Pra, sa i takon transferimit të Mjacajt, me njëherë pas përfundimit të seancës, ku do të caktohet edhe masa ndaj tij, ky fundit do të dërgohet në qelitë para burgimit në burgun e Fierit. Ndërkohë që enigma të paktën deri në këtë moment e mbetet fati i efektivëve të burgut të Peqinit, punonjësit të cilët gjithashtu janë duke u marrë në pyetje nga prokuroria dhe prokurori i kësaj çështje janë në sallën e gjyqit, do të jetë gjyqtarja e kësaj çështje zonja Shkreli, e cila në përfundim të dëgjimit të gjitha deklaratave të tyre do të japi edhe masën e sigurisë. Falenderoj Edisona. Është e qartë. Falenderoj për të gjithë raportimin tënd të drejtë për drejtë.